Qendra Kulturore e Fëmijëve në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Shahut kanë organizuar kampionatin e shahut për fëmijë në qytetin e Shkodrës. Tashmë e kthyen në 3 ditë ky kampionat për zgjedh fëmijët më të talentuar në këtë sport. Përgjithësi kësaj qendre Akim Trashani shëron dhe mënyrën se si do të jenë kategoritë fituesve. Ne zjarrim fituesit në 3 kategori. Në klasat e 8-9, kategorinë e 2 që është 6-7 dhe kategoria 3 që është klasa 4 dhe 5. Për se i cili fëmijë fitues, si djem, si vajza, fitojnë një diplomë dhe një medalje. Mëtej, Trashani thekson se fituesi do të marrin pjesë në kampionatin kombëtar të shahut. Ne kërkume në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Shahut që ta sponsorizotin kuptimin e mirë duke i lëruar nga një libër shahu, duke ba prezent në aktivitetet kombëtare të shahut, ku fëmijët më të mirë marrin pjesë në gara. Në këtë kampionat marrin pjesë 24 shkolla me mbi 100 fëmijë. Në të gjitha shkollat fillimisht është zhvilluar kampionati, ku janë përzgjedhur 6000 më të mirë, ndërsa ky kampionat vijon të ruaj traditën e përvitshme, duke u organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve.